Funksionohet situata në Mitrovicë, ndërsa qindra të buës janë përleshur me policinë, pasi tentuan të çojnë koridorin e tyre për të larguar barikadat në urën e lumitive. Dy policë janë lënduar, ndërsa një makinë shpërtheu pasi u përfshi nga flakët. Sigur rreth 500 demonstrues marshuan nga rajoni i policisë drejtues, ku ishin vendosur trupat e policisë, pas tyre qëndronin në sitë uleksit dhe këforit. Protestuesit nisën të qëllonin me gurë policinë, ndërsa këta të fundit janë përgjirur me gaz docielës me qëllim për të shpërndar turmat. Pas kësaj, policia ka ndaluar disa prej tubuesit. Ndërsa policia përleshej me tubuesit në pjesën jugore, një grup serbësh po protestonte nga ana tjetër e urës. Në gjitha dhe situata në anën veriore ka qenë qetë, njësitë të këforit dhe uleksit ka mbiqyur gjithë lëvizit të tyre. Demonstrata në Mitrovicë u përshkazua pavarësisht thirjeve që qeveria e Kosovës bëri për qetësi. 500 shqiptarë të Kosovës protestuan në shenjë pakënaqësie ndaj rivendosjes së barikadave me vazë lulesh mbi urën e Ivrit, cilët bllokuan sërish lëvizjen e lirë në dy pjesë të Mitrovicës.